Mirë se ardhe, drejtori i shkollës Zinë Dalia. Bravo.
Kabinetin fizikës, sigurisë së të përpërë. Një gjitha. Një gjitha. Faleminderit shumë. Një shkoda e. Më një presinë të po. Më një presinë të po. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit shumë. Kemi një bibliotekë që e ka oskush, të vjen keqe dhe nuk e keqe të cua kolona të që duhet, po të shikur një shka vërtet që se ke pa në asinë. Kjo është biblioteka, ku të një libër, dhe si për sajmë dhe një salë, si për ishë jome shantë të një biblioteka. Për kujto? Jemi. Kjo është të drejnë libre. Kjo është një libre në mekatë në mjesë, për t'i sa pjera. O i tregon mu, unë i kam pa që më ka shumë projektor. O i një ku kam që sot shpje, të përëm të qëpjimi. Të qëpjimi e kjion, mua është të vijë të qëpjimi. Kjo është allë të përëm. O, më në mund. Kjo është. Të mund bëjë njësa ulse e ta ullin për pongu në një ato njëve dhe forëtë edhe një mbules në kohë mund t'ja bëjmë në t'i majmë leje bashkisë. Në proces në ndërtim 31 objekte. Arsimore, ha? Po, arsimore. Nga këto 12... Kini, ju e gjeni pa, atër nuk për të temë gjëtë, kjo është... 12... Një në mënyrë... Që të lërgu në rrasë e një gjendë? Dhe në vjetë përshë që si vojnë brënda vitit, se pas të rëzimi që kemë bërë që të tërë e bërësë. Disa vjetë është në proces. Dhe këtë që të rrafë do të kemë ndërtime të reja, dhe 7 janë në vjetës të qamë. Unë në parë në do të bëdë e bërë pas të rëzimi të pika, se po ullë janë do pika se edhe në pika tjera. Sa tjera? Dhe bani një në shumë kapë? Jam gjitho kapë, kemi edhe banjë për të gjithë dhe shafit më të gjithë dhe për mësullë që gjitho kapë. Po të rajë që gjitho se diskuturës me këto pas të bollë ndohës. Kjo është që gjithë diskuturës dhe gjithë ndërdo. Pare, dje. Shedete e kemi njësë. Mini. Këtë jam? Sigurisë po. Më njësë të qështë. Po, shumë herën njënë. Shumë herën njënë. Kushet janë në DC shumë herë me mje dhe ambient është me i madhë dhe me i përshkashën për nëzënësit. Nuk kërëme njëse përshkash të kufizimeve në paladet, kishim në cilë të kishim palestrën e tradicionale që kemi bërë në gjithë shkollat, por ambient dhe jashtë me ndërë. që kanë shumë zhumë gjithë këtë shkohën të, këtu rrujë dhe kjo është një merit shumë e mëllë e tjerë.
firma punoj në mënyrë të mrekullueshme dhe ju lutem këtë firmë. Super, super. Kjo është goditjen ta kthesh në mundësi. Edhe janë 3 fenjë, 3 vjetë tjera si kjo, po. Nuk kinde shtatë të në total. Me procesin, 12. Kjo janë 31 vjetë. Kjo janë po, kjo janë bashkë në procesin. Kjo është në ema, kemi edhe me donatorë disa. Bërënda 3 fenjë. Shesi, a ti më punon. Kemi 2 rotonda që lidhemi një atyri dhe shtrojët 5 kilovarë.